Mirëmbrëma të nderuar televizionistë të Adria Net, jemi drejt përse drejti në emisionin Adria Sport, këtu ku do të flasim gjere gjatë për një temë shumë të rëndësishme përsa i përket basketbolit në qytetin e Durrësit. Do të flasim për një temë mbartur prej një viti më parë, kur skuadra e Teuta Basket pati një problem dhe me sa duket të ngërçi vijon sot edhe kësaj dite dhe nuk po merr një zgjidhje përfundimtare. Megjithatë, unë të ftuar kam në studio sot trajnerin e skuadrës së basketbollit të Teuta Basket, është pikërisht Bekim Abrazhda. Mirëmbrëma Bekim dhe mirëserdhe në studion ton, dhe kapitenin e skuadrës së Teuta Basket Ilmi Pasha. Mirëmbrëma Ilmi dhe mirëserdhe. Do ta nisja me një pyetje të drejtpërdrejtë. Bekim, si është atmosfera në kampin tuaj, në skuadrën tuaj? Atëherë ju e thatë dhe vetëm, thanë që problemet e një vitit të sezonit përparshëm, ato vijojnë prapë. Me krijimin e një shoqate tjetër, problemet janë shtuar edhe çik më tepër, sepse shoqata që përfaqëson ekipin që vjet në kategorinë e parë doli në vendin e parë dhe si vjet ka fituar të drejtën për të shkuar në Super League. Besoj se ekskluzive e drejta, apo jo? E drejta është ekskluzive, sepse ekipi që vjet luti në kategoritë parë dhe sot merr pjesë në Super League, luan në siklin e shoqatës Teuta Basket. Dhe shoqata që është krijuar, ka krijuar shumë, që është regjistruar e re, ka krijuar... Le ta fillojmë me fillimin për gjithë publiku dursak dhe jo vetëm, sepse nuk është shifëmi vetëm në Durrës, por në të realisht duhet të bëhen ditur disa gjëra, domethënë. Me rregulloret e Federatës Shqiptare të Basketbollit, kur një shoqatë e re regjistrohet për herë të parë, ajo automatikisht merr pjesë në kategorinë më të ulët që përmban kjo federatë, që është kategoria e parë kur ne e kaluam vjetët kategori. Sezonin në shkuar apo? Po. Unë nuk jam kundra të krijimit sa më shumë të shoqatave, sa më shumë të ekipeve që të marrin pjesë, sepse kur ka edhe shumë pjesëmarrje. Po ka përshtypje se më parë se të ndërpres në këtë xhurdi prishet dhe ekipi tjetër apo jo? Absolutisht po, sepse do të mos të ndërpres, mund të vazhdoni. Po absolutisht po, ka shumë lohatje në këto momente, sepse një pjesë e ekipit, domethënë, është manipuluar dhe nga pjesëtarët e shoqatës që shkojnë. Kjo nuk është luftë e drejtë që bëhet kjo lloj lufte. Mund vjen shumë keq. Ne shoqata jonë po i vjen gjërat në vijën e dur dhe shumë shpejt do të fillojmë edhe ne përgatitjet për sezonin e ardhshëm, që është Superliga dhe do një përgatitje mjaft të mirë për të përballuar ekipet më të mira të këtë kampionati shqiptar. Cila është kjo shoqatë e re që po ngrihet rishtas këtu në Durrës, domethënë, dhe cilat janë objektivat e kësaj shoqate? Kjo është shoqata Dimitraj Goga, por objektive nuk mund të flas sepse normalisht, siç ta thash desh parë, kjo do marrë pjesë kategorinë ku ne ishim vjet. Dhe Durrësi do përfaqësohet me dy ekipe, domethënë, një në kategoritë parë dhe një superiore. Po problemi më i madh që është krijuar këtu, domethënë, është kjo se këto po marrin të drejtat e ekipit që do marrë pjesë në Super League. Kjo është problemi i madh, domethënë, se është dezinformuar edhe opinioni publik, domethënë, për këtë pjesë. Dhe mund vjen shumë keq. Çdo të thotë që është dezinformuar. Është dezinformuar sepse me ardhmën e kësaj shoqate, domethënë, opinioni publik është dezinformuar këtë pjesë. Këto ja kanë mbushur mendin shumë njerëzve, domethënë që këto do marrin pjesë në Super League. Po mund të ndodhë diçka e tillë? Absolutisht. Absolutisht jo. Si funksionon totalisht në federatën tonë? Në Federatën Shqiptare të Basketbollit, çdo shoqatë e re që regjistrohet për herë të parë, do marrë pjesë në kategorinë më të ulët. Që është kurse edhe ju bëhet një vit më parë apo? Siç ishim dhe ne vit më parë dhe këtë vit ne jemi Super League, kurse ata automatikisht me ligjet e federatës, me rregulloren e federatës janë në kategorinë e parë. Nuk mundën të dalin në Superior. Kapiten, sa ju shqetëson kjo situatë tashmë e ngriturisht tashmë në Durrës? Megjithëse ka patur një kjo problematikë vjen mbartur siç e përmendat edhe në fillim të emisionit, sepse keni patur probleme gjatë mesit të kampionatit apo jo? Probleme që u zgjidhen dhe vazhdojmë kampionatin me një eufori të papam dhe arritëm vendin e parë dhe kalimin në Super League. Këtë vit do punojmë fuqishëm që edhe në Super League të arrijmë vend kaqën më të mirë në Shqipëri, që dalim dhe në play-off për të arritur diçka për qytetin e Durrësit. Le të themi, nuk e kisha fjalën më tepër tek objektivat, por tek situata alarmante që tashmë ndodhet në vulbin e basketbollit këtu në qytetin e Durrësit. Sa ju shqetëson lojtarë dhe ju si kapiten fakti që një shoqatë tjetër basket po ndërtohet tashmë në qytetin e Durrësit? Konkurenca është mirë, çtohet, por gjëra duhet të, po jo kur dëmton ekipin tjetër apo. Normal, gjëra duhet
do të vënë siç duhet. Pa dëmtu as ekipin të Uta Basket, as shoqatën që është kriju të shi. Thjesht, gjërë do t'i jenë mëse drejt, sepse ne luftum vjetë gjithë së bashku për të ma rritë kategorinë superiore, dhe ne dum drejta tona që për sërit vazhdojmë, si që ja dolem, ku ishim kategorinë e parë, gjithë grup, ashtu t'ja dani për sërit dhe në kategorinë superiore. Qëndrojmë si gjithë grup për sërit. E qartë. A brashda, sa dëmton ekipin tuaj, kjo shoqate dërtuarisht asi letë? Normalisht se kjo kanë filluar dëmtimit e skuadrës, sepse ato me metodet e veta kanë ofruar një pjesë të lojtarëve që vjet ishin pjesë e ekipit të shoqatës të Uta Basket, i kanë ofruar që po vazhdojnë të bëjnë stërvitje në pallat sportit, dhe kjo ta thash edhe njëherë është një luftë e padrejtë. Jemi dakord me krijimin sa më shumë të shoqatave, po jo duke bërë një luftë, duke të rregullojmë punët e veta, duke dëmtuar tjetrën palë. Kjo është diçka domethënë që në vazhdimsi do të shikohet me shumë prioritet dhe me shumë seriozitet. Edhe nga ana e shoqatës tonë domethënë dhe gjërat do të vinë në rrugën e drejtë dhe ato lojtarë që janë larguar do të vinë sërish në ekipin që. Si po përjetohet në shoqatën tuaj ky ndërtim i kësaj shoqate të re? Cilat janë masat që do të ndërmerni, apo cilat janë hapat që do të hidhni? Hapat do të jenë vetëm në rrugë institucionale dhe me rregulloren që përmban edhe Federata Shqiptare e Basketbollit. Dhe them domethënë që ne jemi me të drejtën e plot, legjitime, që të marrim pjesë, që edhe Bashkia e Durrësit, jam shumë i bindur që do të mbështesi për këtë pjesë, sepse nuk mundet të miratohet apo të përkrahet një skuadër për qytetin e Durrësit përsëri në kategorinë e parë. Sepse e drejta kësaj pune është që të përkrahet një skuadër që vjet me shumë mund doli nga kategoria e parë dhe këtë vit është në Superligë. Le të ngelemi pak te kjo pjesa bashkisë, sepse është tepër interesante fakti që Bashkia le të themi të mos përkrahet ekipin e parë të basketbollit dursak, të përkrajnë një tjetër ekip që ndërtohet trisha, se kjo është nonsens, nuk ka kuptim, pra, por vitin e kaluar, kur ju patët dhe probleme, me sa duket unë ndoqja deri në një pjesë të mirë të kabernatit, ku filluan edhe ato problematikat, dhe ka përshtypje kjo ka shqyën e shëqata që vide shkopinë në rota juve si trajneri të Uta Basket, apo jo. Dhe si ju kanë dëmuar më përpara institucioni bashkisë që e ka për kompetencë fundit të investoj për basketbolin dursak? Bashkia deri vjetë ka qenë mëse regullt në detyrimet që kanë ndaj ekipit, dhe them që edhe këtë vit, mi fjalë, pavarësisht se si janë interpretuar gjërat, edhe në bashkitë të Durrësit, dhe unë them, dhe jam tepër i bindur që kjo bashki do të në mbështesi si shka në kam bështetur deri vjetë. Nuk ka arsye të largohet, apo? Absolutisht, jo, nuk... Sigurisht, sepse ju jeni ekipi që do merrni pjesë në Superligë dhe ju do jeni deri qytetit, apo? Është një meri, dhe më thënë që për këte duhet krenohet edhe kjo bashki Durrësit, sepse ekipi nuk është i... Asi a brashtë, sa shë imi, asi i kapitet, bashkë i gjithë qytetë dhe gjithë fotërisë dursakë. Kështu që atë një kampionat më përpare, kjo është një arritje që duhet krenohet edhe bashki e Durrësit, edhe për krajt duhet jenë për ekipin që është në Superligë. Le të themi në anën financiare, si është të Uta Basket, zotja brashtë? Po, nga donatorët dhe më thënë që kemi pas edhe vjetë me anë të një përkraje financiare që bëndë vjetë, them që këtë vit do t'jenë më të organizuar dhe më dëshirë plot për të organizuar një pjesë finanse që të sigurojnë mbarvajtjen e ekipit në Superligë. Patët probleme financiare një vit më parë? Ato problemet kërësore dhe më thënë të financës ishte vetëm pagesët e lojtarëve dhe më thënë që ishin jo në nivellet që mund të knajshmet. Me gjitha të dhe më thënë një pjesë... Që rroga simbolike? Rroga simbolike, së është se mund përmëndim sepse është një shumë një pjesë ishte nga bashkia, të me një pjesë e madhe ishte nga bashkia, një pjesë sigurohet dhe nga donatorët, por është diçka që nuk është e pa përfitshme. Për të siguruar, në Superligë dhe më thënë është shumë pak.
Po përsa i përket bazës materiale, këto elementet e tjera që do të duhet gjatë rrugës, janë marrë masa deri tashmë, të paktën. Kjo është, ne kemi bërë me bazë materiale fillimisht, sepse ju keni nevojë për bazë materiale në fillim të kampionatit. Ne kemi përshtruar edhe sidomos se po të ndërpresë edhe në përgjatë fazës përgatitore që do të kryeni, se duhet një fazë edhe më mirë përgatitore, sepse Superliga është shumë herë më e fortë se sa kategoria e parë. Ne kemi bërë edhe një preventiv, domethënë të përgjithshëm për sezonin 2015-2016 dhe këto e kemi përgjithitur në tek presidenti i shoqatës, tek sekretari i shoqatës, dhe këto janë dy biznesmen shumë të fiqishëm në qytetin e Durrësit. Edhe do të shohim domethënë se sa nga kjo pjesë domethënë do të plotësohet. Siç thatë ju, domethënë duhet një përgatitje mjaft e madhe. Edhe vjet jemi përgatitur shumë, por do të shtojmë diçka më specifike këtë vit që do të jenë gjërat që unë të paktën domethënë ja kam kërkuar pjesës që drejtuese të shoqatës dhe them domethënë që do të plotësohen dhe jam i bindur domethënë që ekipi që të zgjidhet kjo pjesë e financave. Ja, jam i bindur që edhe në Superligë do të arrijmë një diçka shumë të bukur këtë ditë. Kapiten, sa e vështirë është të luash pa para, po e them troç. Ndërkohë që përfaqësoni një qytet shumë të rëndësishëm siç është ai i Durrësit. Jo, gjithmonë hyn legu, do me thonë, mes. Sigurisht, po ti ke familja, po nuk është çështë legu, ne e kuptojmë shumë mirë çështën e saj, po problemi është që duam të çojmë 5 lekë në shtëpi gjithë, sepse dalin punë gjithë mëngjes për të marrë rrogën. Rrogën parë luaj për ngrejt plerët e qytetit tim, sepse nuk i përkiste, do me thonë, të utës për me nejtë në kategorinë e parë. Të uta ka nejtë shumë vitë më për para, ka nejtë superior dhe ka qenë gjithmonë pretendente për titull. Ne jetëm i shumë vite pushim, pa dhe më thonë kategorinë superiore, kemi një vit që luftojmë fort dhe tashmë i kalumë në superiore, tash i pretendojmë dhe më thonë për rritje rroge. Normalisht. Por vitin që kalojë, normal që të vritë që edhe legu, edhe legu është për ta quar basketbolin në këto nivele që ju ndodheni aktualisht. E bomi sakrifiz bashk. Bashk grup vjetë e bomi sakrifiz dhe më thonë edhe me lujt pa lek, vetëm për qytetin. Pretendoshim që këtë vit në superiore do kishim shumë gjona finance plus, materiale, çdo gjë që do i duhet një sportisti. Sigurisht, sepse nuk është e lehtë jeta një sportisti, apo nuk është shumë e lirë, sepse do trajnim, do ushqim, do gjithçka. Zotja Brazda, si përbëhet organika për këtë sezon të ri? Cila është organika, le të themi? Ju keni pasur një pjesë shumë të mirë të lojtarëve mbaj mend të sezonit të shkuar dhe besoj se një pjesë e mirë tyre do të jenë sërish në skuadrën e parë këtë vit. Baza e ekipit do të pahet, domethënë do të jetë përqindje më e madhe të tjerë të dimë të Durrësit. Për publikun, zotja Brazda, më mund të përmendim edhe me emra pak a shumë ata lojtarë që ti do të kesh në dispozicion të paktën apo në merkaton që do të bëhet. Sigurisht me kalimin e realisht për merkaton, domethënë nuk është se kemi vënë diçka në letër për të janë disa hipoteza, domethënë lojtarëve që unë të paktën kam njohurit në kampionatin shqiptar të basketbollit, por një pjesë domethënë të lojtarëve, baza do qëndrojë, baza do të jetë e lojtarëve nga Durrësi. Dhe janë lojtarë shumë talentuar dhe janë lojtarë me moshë të re. Me perspektivë, siç është për shembull kapitenin Pasha që e kemi këtu, është Veselagu, është Isaku, është kemi edhe lojtarin me moshë të re që është pjesë e ekipit kombëtar U18, Kristi Goreja. Shtat lartin apo? Është një lojtar shtat lart dhe edhe vjet ka bërë, edhe domethënë dy sezone më parë me Trit ka bërë një sezon të shkëlqyer, po ashtu edhe edhe vjet ka bërë një sezon shumë shkëlqyer dhe këtë vit domethënë është pjesë bindëse e rëndësishme e rëndësishme e basket, e Uta Basket, absolutisht po. Kështu domethënë kjo mesatarja moshës dhe këto djem që vjet kanë luftuar jo vetëm me fushën edhe me topin, po këtë kanë luftuar edhe me pjesën që u munduan të venin Shkopin rrota. Dhe këto kanë bërë një fitore të madhe, domethënë në kompleks. Në ana morale po. Dhe domethënë ky grup do të qëndrojë, domethënë. Me përforcime thash edhe herë janë hipoteza për disa lojtarë, domethënë që të afrohen maksimumi, domethënë që mund të afrojmë këtë vit janë vetëm 3 lojtarë, që edhe plotësojnë ekipin
më së miri. I kin piketuar ata zotë Abrashta? Absolutisht, domethënë thash edhe herë kam një hipotezë. Tre lojtarë janë, po unë kem piketuar 6-7 nga këto, duhet bëjmë bisedime, kushtet që ato pranojnë. Patjetër, sporti kështu ka apo? Absolutisht. Nëse, domethënë, ai që do të pranojë kushtet, domethënë, ta afrohet në ekip, fillojmë domethënë të stërvitjen gjithë grup bashkë dhe ta çojmë deri në fund këtë punë. Prej saj sportistësh edhe stafi, le të themi, përbohet një ekip basketbolli. Një ekip basketbolli, domethënë minimalisht duhet të ketë. Që të jetë një ekip, duhet të ketë një turi pozitive për gjatë kampionatit, që mos ketë edhe probleme gjatë rrugës. Minimalisht duhet të ketë 12 veta, numri, domethënë lojtarëve 15 veta është më optimali. Duhet të ketë trajnerin, zëvendës trajnerin, duhet të ketë mjekun e ekipit, edhe përgatitësin atletik. I keni këto dy të fundit? Mjekun dhe përgatitësin atletik? Jo, deri tash nuk mjeku ka qenë mjeku i pallatit sportit, doktor Pollim Leskoviku, por unë jam i bindur që çdo ekip duhet të ketë mjekun e vet. Patjetër, sigurisht, sepse nuk mund të sepse jo vetëm në ndeshje, por edhe përgjatë seancave stërvitore lojtarët mund të dëmtohen apo jo, kapiten? Sepse ne kemi edhe ndeshje jashtë qytetit, domethënë edhe në Virvitet ta kemi me vete. Patjetër. Doktori mund të rri tek në pallat sportit, atë ta kemi domethënë për të shkuar në ndeshje. Nuk është vetëm problemet që ka dëmtime në ndeshje, janë edhe problemet domethënë që mund të hasësh rrugës shëndetësore edhe. Kto janë gjërat minimale që të ketë ekip. Edhe pjesën e një përgatitje atletik ne e kemi mbuluar gjithë kohës vet me njerëzit që kemi plus edhe me konsultimet e kolegëve ton të anës që atletikore. Dhe kemi bërë vetë me fjalë. Po edhe kjo domethënë nuk është se na duhet patjetër të jetë një përgatitje atletik që është më specifik për këtë punë dhe i din edhe normat, parametrat e lojtarëve i mat ashtu siç ka ai. Sepse funksionon në bazë rregullave, në bazë të njohurisë. Pastaj ndërtimi i punës tekniko-taktike na takon trajnerit. Sigurisht pastaj sa ajo pjesa i takon trajnerit, sepse trajnerit edhe zëvendës trajnerit. Me vendosjet e lojtarëve në pozicionet në fushën e lojës. Sigurisht që është puna juaj kjo, por zotja Brashda, unë kisha një pyetje të drejtë për drejtë, duke marrë parasysh faktin se ju këtë vit jeni ngjitur në Superligën Shqiptare. Me aq njohuri sa ju keni për skuadrat e tjera, le të themi, dhe duke njohur me rënje me mball skuadrën tuaj, sepse e keni sjell ju me duartë tuaja dhe me ndihmën e djemve në këtë pikë që ndodheni, si e shikoni ju kampionatin? Një pjesë, domethënë pjesa më e mirë e ekipit, më fjalë, unë i kam kaluar në Vërdur edhe kur kanë qenë me trit. Po na thashë një njëf me dhëmë dhe mball. Edhe jam i njoh aq mirë sa s'ka ku të shkoj. Edhe në marrjen e ekipit vjet, domethënë përpara se të fillonte kampionati, kam shprehur domethënë besimin tim të plot për këtë djem dhe kapacitetin e këtyre, domethënë që kanë forca, kanë dëshirë për ta ngritur ekipin domethënë në elitën e ekipit të basketbollit shqiptar. Dhe bindja ime u plotësua dhe përsëri jam i bindur me forcën dhe dëshirën që kanë këto dhe kapacitetin që kanë dhe me stërvitjen që do të kryejmë bashkë, domethënë që të përgatitet fizika dhe të kampionatit dhe me përforcimin që do të bëjmë, jam tepër i bindur që ne deri në Final Four quhet, domethënë kaçën më të mirë të kampionatit dhe këto kryejnë ndeshjet e play-offit ndërmjet njëra tjetrës, do të jemi me sigurimi. Ju kapiten, si e shikoni kampionatin, më të vështirë se sezoni kaluar apo? Normal që është më i vështirë, sepse rivaliteti do jetë edhe më i fortë apo më i jashtë. Normalisht. Normal që është më i fortë sepse rritja në nivel nën kupton që ekipet e tjera janë akoma më të fuqishme dhe akoma më të mira. Po nga ana tjetër edhe motivimi është më i madh edhe për juve si skuadër dhe si individ, besoj se do jeni më të bashkuar me njëri tjetrin. Por jemi përballë dhe me ekipe të Superligës gjatë fazës, domethënë përgatitore, kemi bërë ndeshje miqësore. Dhe pak a shumë i njohim. Por me një stërvitje të fortë si përgatitje fizike, teknike, taktike, shpresoj që ja dalim deri në vend katërt. E zem për me u përballë të kaçet më të mira. Dhe pa, objektivat nuk janë për të qarta ende, zotja Brashda, por objektivi minimal ky është, domethënë hyrja në kaçet të basketbol, domethënë kategori superiore. Minimali. Pastaj domethënë po të shohim domethënë edhe kushtet që do plotësojnë domethënë pjesa e financave është e rëndësishme. Vetëm nga kjo varet domethënë, nga pjesa e financës. Dhe mbas kësaj do të
kemi edhe objektive domethënë që mund. Fatkeqësisht çdo lloj discipline e sportit kot në kohët moderne ku ne po jetojmë varen fatkeqësisht në financat, nuk është ajo më përpara luanin të varfrit për të pasurin, ndërsa tani do duhet luajnë të pasurit për të varfrit, por kjo duket sikur ka një gërç me njëri tjetrin, por gjithsesi kjo është përshtatemi apo. Ky është ligji që ka vënë edhe natyra me fjalë që pa financë nuk mund të ecë si lloj sporti. Ne shohim shumë sporte edhe jashtë vendit me fjalë që financohen me miliarda euro, domethënë edhe objektivat që ata i vendosin ekipit në fillim, domethënë edhe nuk i kapin e pasardhë dhe prapë donatorët nuk të rigjë zotë Abash. Kjo është një diçka domethënë sepse janë ligjet që janë vendosur, ligjet e sportit që janë vendosur atje janë shumë të rrepta dhe nuk mund të bëjnë dot ato një hap fall siç mund të bëjnë këtu. Që nëse nuk arrihet objektivi këtë vit, po mund të largosh trajnerin sepse ai nuk ka plotësuar objektivat. Por në rastet edhe siç e kemi parë domethënë në shumë raste edhe nuk e kanë larguar trajnerin domethënë kanë pasur besim në vazhdimsinë e tij. Por nëse domethënë por donatori nuk është larguar asnjëherë nga këtu ka një paradoks të madh. Para 5-6 muajsh derdh për pak u shkarkove nga detyra dhe u shkarkua ty nga detyra do të abrazhë që patën një curi shumë pozitiv me skuadrën dhe kjo nuk këtu ndodhin çuditërat apo këto janë ato çuditërat që pak a shumë domethënë jemi bot fort me këtë pjesë. Nuk ka forcuar. Na kanë forcuar shumë domethënë. Na kanë forcuar dhe duhet t'i çosh edhe një falënderim këtyre njerëzve domethënë se duket luftuar gjatë gjithë kohës me fjalë. Ti ke arritur edhe ti luftosh edhe ti dalësh mbank këtyre, je bërë edhe më i fortë. Por nuk duhet të jetë kjo ajo. Duhet punojmë gjithë bashkë për një mbarvajtje më të rregullt të sportit. Siç e shikon edhe klube shumë të mëdha, domethënë siç janë Barcelona, Real Madrid, kanë nga dy ekipe. Një ekipe kanë e qartë. Një ekipe kanë elitë, kurse një ekipe kanë poshtë. Kështu duhet të funksionojë gjithandaj. Nuk kemi kundra konkurrencës, thamë. Nuk absolutisht. Po jo konkurrencës pa drejtë. Unë këtu jam domethënë që nuk më pëlqejnë këto gjëra domethënë. Kjo është një konkurrencë pa drejtë. Kjo është një konkurrencë domethënë se gjitha gjërat janë bënë në rrogoz. Shkon e kap tjetrin dhe i flet në vesh për gjëra që janë të paqëndra. Dhe akoma vazhdojnë zotë Abrazhë? Akoma vazhdohet. Si po procedohet aktualisht? Akoma vazhdohet. Ta marrin vesh edhe publiku, jo vetëm publiku dursak, po federata, po edhe gjithë kombi shqiptar. Është një dezinformim të informacionit, të gjithë të paktën domethënë të opinionit publik, edhe tek një pjesë që ka derdhur djersën në parket një vit që shkoi. Edhe mund vje keq nga kjo anë, realisht, dhe më thënë që unë kam bërë një bisedë me lojtarët e mi para dy javësh, edhe ata ishin totalisht të pavendosur në ato që thonin dhe në veprimet që e ke fjalën për ata lojtarë që janë që kanë shkuar dhe vazhdojnë, domethënë, që janë afruar shoqatës. Por në një organizim shumë të shpejtë të kësaj unë jam i bindur që do t'i afroj re, domethënë, sërish këto lojtarë. Sepse janë pjesë e këtij ekipi, domethënë. Se ata kanë luftuar vjet, ata duhet të luftojnë dhe deri në fund për këtë ekip. Po kjo më përpara duhet të keni financat të sigurta të shëndosha. Jo, duhet domethënë organizimi që është në një rrugë shumë të mirë, domethënë në një tarmë shumë të shpejtë. Jo, nuk e vënohet shumë. Gjërat do të ecin ashtu siç duhet. Shumë shpejt do fillojmë edhe në përgatitjet. Ju thatë që në muajin shtator, në mos gaboj, do të fillojë edhe kampionati Superliga e basketbollit shqiptar. Kur do nisni juve nga përgatitjet, nga fazat përgatitore, nëse do të zhvilloni këtu në Durrës apo keni mundësi për të shkuar në një qytet apo edhe shtet tjetër? Nuk jam për të larguar nga qyteti i Durrësit përgatitjet, sepse qyteti i Durrësit ka mjaft ambiente për të zhvilluar përgatitjen fizike. Infrastruktura e pallatit të sportit është mjaft e mirë për ka kushte optimale për të zhvilluar stërvitjen dhe terreni i jashtëm ka ambiente sa duash domethënë për të shkuar dhe për të bërë shërbime. Ashtu siç e realizuam dhe vjet, pavarësisht se vjet patëm një ecuri pa ndërprerje. Nuk ka qenë kjo ndërprerje domethënë siç kemi tashti përgatitjes dhe kemi filluar domethënë me dy seanca shërbitore në ditë. Dhe them domethënë që se shumë ekipe domethënë siç janë të ekipet e superiores nuk kanë filluar asnjë ekip përgatitjet. Po them domethënë që nga 15 korrikut dhe mbrapa do të fillojmë edhe ne përgatitjet për pas datës 15 korrikut dhe jam 2 javë apo. Pasha juve aktualisht jeni duke u stërvitur, duke mbatur trupin në formë apo jeni totalisht
me pushime? Jam me pushime, sepse unë të shqip pres edhe prezentimin e temës diplomës, për me arrit me marrë diplomën. Jam duke studuar dhe jam duke njëtë pushim. Dalë për vrap, bëjmë plajsh, onë mjesës e paradite, kur kam mundësin, dhe më thëmë. Sërë që rri gjendje stabil. Ke kontakte me shokët e tjerë të skuadrës, duke që se kapitenin ju merë një vesh për temat të ndryshme, apo ja? Përsa i përket basketbol dhe kam fjallë, përsa janë a shëqërorë është dhe pjesë tjetër? Jo, në anë a basketbol, jo, po, anë a shëqërorë me dalë një pi kafe, po. Sërë që jenë, kemi komuniku shumë, sepse edhe unë kam qenë mas temës diplomës dhe me thonë një përkushtum, sepse diploma është e para për mu, pasaj vinë gjëra tjerë, shkolla. Pasaj vjen basketbolli po. Normalisht, sepse në sportin nuk pret ndaj të ardhmë kush e di se ç'a. A ti ke parë kur ndodhemi në një vend si Shqipëria ku Pasha është ka edhe paraqitjen e vjetshme ka pas shumë mirë dhe këtë vit ka pas 3-4 kërkesa nga disa ekipet. Ekipet të kampionatit tonë apo të kampionatit tonë për të vazhduar. Por dhe cili ka qenë vendimi i kapitenit Dursak? Ideja, domethënë veprimi i parë që ka bërë është më ka pyetur se si të veproj dhe edhe ky është tepër i bindur, domethënë që atë çka për ta dhënë ta japi për ekipin e qytetit vet. Po besoj se financat apo edhe ana materiale besoj se ka qenë në skuadrat e tjera apo më mirë. Po besoj, domethënë përderisa kërkohet ka qenë më mirë, por vendimi i Ilit ka qenë domethënë që të vazhdojmë me ekipin. Le të themi një heroizëm thonë sa ky Ilit. Dhe duhet ta përgjigjojmë. Duhet ta përgjigjojmë edhe ta të gjithë qytetit Dursak dhe në veçantë sportarësit. Profesor, në shtator pra thamë që fillon kampionati, do të jetë gati skuadra juaj, le të themi e kompletuar deri në shtator. Besoj se për të nisur dhe për të arritur me këmbën e mbarë dhe për të nisur me një turi të cilën ju e patët edhe përgjatë këtij sezoni. Besoj se po. Besoj se po, sepse ta thash, domethënë nga 15 korriku dhe mbrapa ne do fillojmë përgatitjet. Pak a shumë unë që kam ndërmend të bëj me ekipin në së vitin i kam hedhur në letër dhe vetëm për t'i zbatuar në teren është dhe shof dhe më thënë që edhe përgatitja e djemve nuk është se kara në ato nivele që është vështirë t'i rikthesh prap sepse ne nuk kemi shumë që e kemi ndërprerë së vitin një dit ose dy dit para zgjedhjeve të pushtetit lokal kemi ndërprerë këtë vitin, domethënë janë 2 javë, 3 javë maksimumi që është ndërprerë. Dhe kjo nuk është një kohë shumë e gjatë që shkoputje. Megjithatë e thash domethënë me plotësimin e shumë kushteve, do të bëj një ngarkesë mjaft të madhe të përgatitjes fizike, por kjo është vjen edhe sepse këto sportistë edhe duhet ushqehen me normat optimale që të përballojnë këtë vitje. Dhe kjo është një nga pikat që i kam kërkuar dhe shoqatë, domethënë që ekipi duhet ushqehet. Duhet jetë ekip. Duhet ushqehet në bazë të përgatitjes që bën. Jo të mbaroj stërvitjen dhe gjithsecili ikën nëpër shtëpitë vetë dhe çfarë gjen në shtëpi të ajo dhe nëse nuk gjen nuk kanë fare. Kjo nuk është normale për. Kjo nuk është fare normale, domethënë. Të gjithë duhet jenë të grupuar ato ditë që duhet bëhet stërvitje. Është qartë. Dhe jo vetëm sportisti mund të mbajë regjim edhe po kush ka mundësi sepse jo të gjithë i kanë mundësi apo jo. Duhet jemi unë kjo është një kërkesa minimale që kam bërë për këtë vit është për një muaj e gjysmë që duhet të jetë një stërvitje intensive, duhet të jenë të grumbulluar. Të grumbulluar. Po. Profesor Abrazhda, besoj se kapiteni i skuadrës edhe për sezonin e ardhshëm do të jetë kapiteni Pasha. Absolutisht po. E meriton domethënë nga të gjitha aspektet. Qoftë nga rezultati që jep në fush, nga komunikimi që ka me shokët e tij, nga përbërja dhe mbajtja e grupit afër, nga detyrat që unë i vendos her pas herë, domethënë i kryen me shumë korrektësi, domethënë është para dhe i transmetohet tek lojtarët e tjerë, po sa e vështirë është për të menaxhuar grupin sepse në një farë mënyre trajneri shqiptari, më pas trajnerit është kapiteni. Po. Si menaxhohet grupi Pasha? Shumë e thjeshtë sepse ne kena shumë vite që luajmë njëri tjetrin dhe u ka krijuar menaxhim. Bizotron ajo harmonia në grupin tuaj? Patjetër. Sepse ne kena mënyrën shoqërore tek njëri tjetri dhe s'është shumë e vështirë për me komunikuar dhe me
pasron harmonimin disiplinës. Tjetra e disiplina është një tjetër gjë, nuk është vetëm ajo ana shoqërore, le të themi. Disiplina në sport apo disiplina në fusha të ndryshme të jetës, disiplina është ajo që duhet të jetë kryesore për një, jo vetëm për një sportist, por për çdo lloj zanati, apo jo zotja bashkë. Absolutisht, këto kanë arritur t'i ndajnë këto dy fragmente. Kjo është rëndësishme, pra t'i ndajnë këto dy fragmente. Në momentet e stërvitjes e kanë kuptuar fare mirë që duhet të jenë përkushtuar maksimalisht në ato çfarë bëjnë. Dhe në momentet që marrën stërvitja, ka tjera probleme që të tjera muhabete që mund bëhen nëpërmjet grupit apo nëpërmjet grupit dhe me. Kemi pasur një harmoni jashtëzakonisht shumë të mirë këtë vit dhe kjo është një pjesë që e bën mbarvajtjen e ekipit shumë të mirë, harmonia në ekip. Ndoshta ju ka ndihmuar edhe ai fakti që pata të probleme edhe të problemi, edhe problemi domethënë që u shfaq në mes sezonit që shkoi, të gjithë ndejtën në grup dhe kjo ishte diçka që ishte e pathyeshme. Kompaksia midis tyre ishte pathyeshme. Kompaksoi edhe më tepër më pas. Absolutisht. Marr shembull ndeshjen e Serbisë me Shqipërinë ku një pjesë e mirë lojtarëve kosovar nuk pranoshin të luanin me kontarën tonë të futbollit dhe refuzonin ftesat e teknikut Gjani Debjazi, po pas incidentit që ndodhi në Serbi ku të gjithë mbajnë mandat apo jo zotja Brashta, tashmë të gjithë ofertat dhe madje lojtarët kosovarët më tepër sepse lojtarët tan ka qenë të prirur për të u bashkuar kombëtarët. Tashmë ata vetë ofrohen te kombëtarët. Dhe është e mora si paralelizëm pak a shumë ajo që ndodhi Juve dhe ato që ndodhi kombëtarët tonë të futbollit dhe kjo situatë ndikon për mirë në shumicën e rasteve. Aq më tepër edhe këtë radhë në të dy rastet kanë ndikuar shumë. Pavarësisht se ne atë pjesë nuk është se do t'i krahasojmë me Serbin siç. Jo, absolutisht nuk e mora për shembull kështu, por ideja ishte që kompaksia është vjen në të tilla rrethana vjen edhe kompaksia edhe më tepër te lojtarëve mes njëri tjetrit apo kompaksia mes lojtarëve është gjë shumë e rëndësishme. Shumë e rëndësishme. Në ekip, shumë e rëndësishme. Është shumë e rëndësishme. Pasha, Juve keni luajtur për disa sezone me ekipin e Teutës apo ja? Po. Për sa vitesh? 3 vjet kam luajtur me ekipin e Tërive. Vitet e tjera, dhe më thonë 6 vitet e tjera kam luajtur për ekipin e Teutës. Qënë 2005 kam me ekipin e Teutës. 2005-2009 ka luajtur me Tërit. 2009 dhe sot që flasim, Ili është me të... Për sa vitesh je kapiteni skuadrës? Këtë vit është? Këtë vit. Kjo është vit i parë? Kjo është vit i parë. Se me tri... Vitet për parë, dhe më thënë, s'ka pas kush me qenë kapiten. Se nuk ishte edhe rendimendi shumë i fuqishëm për basketbol. Dhe nuk është që kishte shumë shikosh për rrijas. Pas ka kishte ka për shtimpjën zotja Brashta, sepse se një ekip i qëfar dolloj nivelli mund të jetë para sezonit, para sezonit që shkoi, domethënë që ishte shumë suksesshëm, 3-4 vite përpara, 3 sezonesh përpara, 3-4 sezone më parë. Nuk merrte vesh kush ishte i parë i fundit. Aty ka qenë një le ta mbante kush det shirit, nuk bota përshtyt se kishte fare kush ishte. Ka qenë një ambullie pa pamë domethënë dhe ekipi ishte i shturur në atë farfë që nuk kur thotë Deili nuk merri vesh as i parë as i fundit. Ka qenë një organizim para edhe 4 vitesh, domethënë. Do ta bashkëm fare të ndërpresta mbash mend këtë për kuriozitet sepse edhe vetë nuk jam jo dakord me veten time, por nuk parrit të kuptoj. Çfarë ka ndodhur konkretisht me ekipin e Teutës përgjatë 5-6 viteve të fundit? Ta thash domethënë, sezoni më para sezonit që shkoi, po? Që këto djem domethënë kur zon ekipin për dalë superiore, ka qenë në një dorë të lirë, pa një mbështetje, vetëm me ato çfarë jep të bashkia e Durrësit. Si funksiononte? Funksiononte domethënë po me këtë shoqatë që është Teuta Basket, por ishte vetëm për vulën që duhet vendit të dokumentacioni i federimeve apo licencimeve. Po jo se pjesëtarët e kësaj shoqate, që një pjesë këtyre pjesëtarëve kanë kaluar te shoqata tjetër, kanë nuk janë afruar në asnjë moment për mbështetjen e ekipit. Dhe kjo mu më erdhi tepër çudi, domethënë në mes një sezoni të vjetshëm që ne po ecim shumë mirë, këta fillojnë dhe afrohen dhe vend të ndihmojnë për ekipin, se për mua domethënë ishte një gjë e mirë që të u afrohen dhe të ndihmonin ekipin. Fund por po shifja domethënë më tepër pengesë sa ndihmës. Domethënë çfarë do thotë? Në qoftë se ata kishin ndërmend domethënë që mua më largonin nga ekipi i Teutës, mendoj që nuk ishte momenti i përshtatshëm.
për të bërë këtë. Sigurisht, nuk jemi me departament dhe nuk e kuptoj arsyen për cilë ishte arsyeja pse ju duhet të largoni na aty. Domethënë përderisa ekipi kishte mbarvajtje, nuk ke pse të bësh këtë lloj veprimi. Thash domethënë, dhe nëse ke për të larguar, nuk ke pse ma bën në këtë moment, lë kampionatin të vazhdojë në rrjedhën e tij siç kishte nisur. Ka mundësi, ke mundësi të ndihmosh këtë djem, ndihmoj, nëse nuk ke mundësi të ndihmosh këtë djem, atëherë mos vepron negativisht. Dhe situata ishte tepër e vështirë, domethënë në atë moment, sepse paktën për mua se doja të mbaja edhe ekuilibrat, qoftë nga ana emocionale, qoftë nga ana e përgatitjes, sepse ne u larguam për rreth 10 ditë nga ambientet e pallatit sport. Pallati sportit. Po. Me çfarë pretendimi mund të largohet ekipi? Edhe domethënë, jemi kemi kam qenë në një pozitë shumë të vështirë duke ruajtur gjithë këto ekuilibre. Megjithatë, ja arritëm dhe jam edhe në emisionet më parë, domethënë, u shpreha shumë krenar për këtë ditë që arritën domethënë të mbanin gjithë të barë kaq të rënd dhe dinin me sukses. Tashi të shohim domethënë vazhdimsi. Shoh dëshirën e plotë të ndjenjve. Dëshira ime nuk mungon sepse për këtë punë kam mbaruar dhe kam shumë dëshirë ta zhvilloj këtë profesion. Dhe thash dhe më të me bindjet plot, me ato gjëra minimale që kam vendosur në platformën për të paraqitur në superiore, them që në katër ekipet e para, ekipet e udhë do jetë sezonin këtë vit. Për sa ekipe është përbohet kampionati? 6, Superliga është me 6 ekipe. 6 ekipe. Cilat marrin për këtë pjesë këtë vit, zotë Abarta? Cilat janë këta ekipe? Ekipet janë Tirana, Kamza Basket, Vllaznia që doli kampion, që ka 2 vjetresh që ka del kampion, apo Evili, është Partizani edhe Flamurtari, dhe Teuta. Si pare qitë situata në kabet kundërshtare? Paka shumë kini marrë informacion? Vllaznia është një ekip i konsoliduar mirë dhe 2 vitet e fundit dhe shpallu kampioni për basketbolin dhe Kamza Basket është një ekip me element shumë të mirë brenda dhe Tirana, po ështu. Deri diku janë 2 ekipit e tjera, Flamurtari me Partizanin, por tash dhe më thënë duke njohur përbërjen brenda të ekipeve, përballjen më të fortë do ta kemi me këto 3 ekipet që janë në krye, në Tirana, Vllaznia dhe Kamza. Do ta kemi çik më të lehtë, domethënë me këtë pjesën tjetër. Pra ne them domethënë që hyrja në kaçe është e sigurt. Është e sigurt besoj. Po, këto ekipet, këto 5 ekipe të tjera, sepse 6 është Teuta Basket. Si janë me merkato, sepse ndodhemi në sezonin e merkatos. Paka shumë këto janë ekipe që serviten në Tiranë dhe të gjitha ekipet të depërshte? Përveç Flamurtarit. Vllaznia edhe Vllaznisë që është në Shkodër. Por këto pjesa domethënë ekipeve që janë në Tiranë, edhe pjesa më e mirë lojtarëve aty sillen në Tiranë. Qarkullojnë në Tiranë domethënë, diku shkon te ekipi dhe prandaj domethënë është mbledhur një pjesë shumë e mirë, është mbledhur te Tirana dhe një pjesë shumë e mirë është mbledhur te Kamza Basket. Dhe pastaj tek ekipet e tjera nuk është se kanë ngel lojtarë shumë cilësor, po duhet të investohen edhe tek këto ekipe që dalin pa këto lojtarë. Vllaznia thash ka pasur këtë vit prej 2 vjetësh ka një financim kolosal për ekipin. Edhe në blerjet që ka bërë kanë qenë blerje jashtë territorit të Shqipërisë. Jashtë territorit të Shqipërisë? Po, në kampionatin e fundit ka pasur edhe 2 amerikanë brenda në ekip. Dhe kjo tregon ka patur dy lojtar amerikan, dy amerikan dhe një sloven. Dhe kjo tregon haptësi që pa financë nuk ka sukses. Është qartë, sigurisht gjithë sportet duan financën, por nëse financat nuk janë të shëndoshura, jo vetëm basketboll, voleboll, sepse po ti shohësh edhe vendet e rajonit, domethënë që ne kemi në kufi, basketbolli është shumë i ka ecuri shumë të mirë dhe mund të kërkosh. Është i përhapur si sport apo jo? I ndjekur. Mund të kërkosh edhe të kërkosh lojtarë domethënë edhe me një kostër jo shumë të madhe. Është shumë e thjeshtë domethënë që ka lidhje që i bëjnë këto lloj transferimesh, edhe të afrojnë lojtarë cilësor për të përballuar një kampionat dhe për të pasur një ecuri shumë mirë. Domethënë gjëja kryesore që është financa. Zotja Brashta, është ndoshta edhe mungesë respekti, por thjesht për të mshuar kuriozitetin, do të bëja një pyetje specifike. Sa mund të jetë rroga një lojtari, jo tek Teuta, kam fjalën në Superligën shqiptare. Nëse do një lojtar mesatar, le të them, jo një italian. Një lojtar mesatar, domethënë në ekipet e elitës. Kur themi elitë, kemi parasysh Superligën apo jo? Po.
3-4 ekipit e para. Pa dhe 6. Është tek 40.000 lekë i ri, domethënë 400.000 lekë të vjetra. Kjo është një pagë, them domethënë e mjaftueshme, që edhe lojtari është tepër i kënaqur, domethënë me këtë pagë për të vazhduar edhe stërvitjen. Plus suplementet që mund të jenë në vazhdimsi, domethënë ndonjë premje, domethënë të një fitimi një ndeshje, plus domethënë ato akomodimet që mund të kenë lojtarët. Ato akomodime nuk merr lekë, do të flesh. Do është po nëse ti domethënë bën një kontratë me një lojtar, domethënë dhe akomodimin nuk ja siguron, ai atëherë do t'i heqë nga paga që merr. Kurse kur ja siguron akomodimin dhe paga është jashtë kësaj pjese, atëherë është diçka ndryshe. Po mund ta afrojmë pa marrë shembull ne lojtar tuaj me këtë far pagë edhe 400.000 lekë muaj. Edhe mund ta afrojmë. Ka, domethënë është gjendën lojtar, domethënë në thash të rajonit Maqedonisë Malizi që edhe mund të vinë. Po ka përshtypje se një pension në Maqedonia po. Po nuk është edhe Maqedonia e Malizi nuk është se kanë nivel jetese më të lartë se ne. Nuk e ka fjalë te nivel jetese, po pagat bëhet ka përshtypje se janë edhe më të lartë. Paga shumë si tonat i kanë dhe ato. Paga shumë si tonat. Flas domethënë edhe për administratën civile, paga shumë pagat janë të njëjta me fjalë. Nuk është se kanë një mirëqenie më tepër se ne. Jo, mirëqenie ndoshta nuk kanë, po pagat jam i sigurt që janë më të larta në rajon. Në informacionet që kam, domethënë janë pak a shumë i saj. Kosova të paktën. Kosova është 350 euro një pagë. Po bën 500.000 lekë zotë, brazhë ndërkohë që 480.000 lekë ashtu është. Dakor, po. Un jam mësues edukimi fizik, mjeshtrim sportive dhe marr 480.000 lekë në muaj. Do të thotë që është i saj. Pak a shumë. Varet nga zanati. Nëse kjo ishte një pyetje specifike, ndoshta është edhe mungesë respekti, por gjithsesi po kujtohet. Nëse domethënë është kur vjen gjëra, domethënë që do të bësh muhabetet edhe me lojtarët edhe gjë e parë që duhet bëjnë muhabet është paga, domethënë. Sigurisht, normale. Domethënë është nuk është mungesë edukate, domethënë të përmendesh sepse kur shkosh dhe të bësh muhabet me një lojtar, gjë e parë që do të thuash që pranon me kaq pagë. Jo, kisha më kishën aspekt tjetër. Ne kemi si mungesë edukate kur pyesim tjetër sa ke rrok. Kjo është ideja. Por nuk e kisha në këtë prizmë, kisha thjesht për kuriozitet, jo vetëm për veten time, por edhe publikun, sa dashka një sportist. Po ky është niveli, pra ne thash domethënë, ky është niveli i sportit në Shqipëri, domethënë me këto paga mund të sigurosh sportin. Është si nivelet e sporteve jashtë që ngjojmë shumë më rëmend. Domethënë me shumë një lojtar që merret mund të marrësh 4 ekipe, 5 ekipe këtu në Shqipëri. Mund të marrësh një Superligë apo. Mos dani te basketbolli amerikan pastaj që i bën muaj gjithë kampionatin e futbollit shqiptar. Edhe më tepër. Sa e vështirë është pashat me një rrog mesatare, quajti tekniku a brazhda, prej 400.000 lekësh, mbahet familja, mbahet jeta sportive, mjaftojnë këto lek për një sportist. Këto janë lek sportin, qofse... Lek sportin, sepse ti me sport po merresh, nuk po merresh me shpikje raketash. Paga jote, kjo është edhe imja të gazetaria, nuk kemi në... Sa do marrë këtu, a i do qënë shtëpi, edhe puna jote. Normalisht. Mund të bësh sportit 2 orë mund të kërkoj stërvitje gjatë kampionatit, para ditë mund të bësh një punë tjetër për shemb. Ky është amatorizmi, më fjalë që hyn. Ja, pra, kjo është amatorizmi. Ky është amatorizmi që vetëm me rrogën e basketbollit se matet familje. Asnjë lojtar në Shqipëri të fat pak edhe. Domethënë që ne jemi nuk jemi nuk hym në domethënë në elitën e sportit botëror, domethënë që profesionist në profesionizëm që ai rrok bazë ka legët domethënë që merr sport. Dhe kjo është shumë është ideja që të pyetam. Kjo është shumë që punë dytë. Kjo është punë, kjo është shumë që punë dytë, apo sepse është pamundur. Normalisht. Që me 400.000 lekë që të çosh në shtëpi të vish është tash. Po flasim për kushtet e basketbollit, është amatorizëm i fjalë. Gjithë pjesë shumica e lojtarëve që luajnë në Shqipëri, domethënë paradite kanë një punë tjetër, mbasdite kanë stërvitje dhe e plotësojnë mirë. Ose pjesa tjetër që është në moshë edhe më të vogël kanë studime dhe e kanë studime. Domethënë ndihmojnë familjen e tyre domethënë me pagat që marrin, jo se do japin ndihmesën thjesht nuk lejojnë familjet për t'i dhënë lekë për të kryer studimet, ata i pa sigurisht, mbajnë veten. Sigurojnë veten. Jo, pra ata është tjetër pjesë sepse do janë 400.000 lekë mas i dalin, po për pjesën që kanë edhe familje dhe nuk janë të pak të ta sportistë që mbajnë familjet me këtë rrogë. Thjesht, unë po të siguroj për ekipin tim, dhe më thënë, këtë pjesë rrogash, më fjellë,
400.000 lek edhe lart, sepse normalisht do të tentojmë për lojtarë që do të marrin, do të jenë edhe çik më tepër se kjo shumë, po. Qoftë do siguroj për ekipin, jam tepër i kënaqur dhe kërkesa llogarisë është normalisht. Jam më i bindur domethënë kur kërkoj llogarinë, se nëse nuk jap domethënë, kjo ka qenë një pjesë shumë e vështirë dhe vjet më fjalë me këtë djem domethënë që me aq sa merrnin ajo çfarë kërkoja unë ishte disë nivel shumë të madh. Por kjo ishte ideja, domethënë që ne ulëm bashkë, thash ne do sakrifikojmë jashtëmasë këtë vit për të arritur një qëllim kryesor që vitin tjetër, domethënë gjithsesi nga ju siguroj një fond për veten e vet që të jetë i kënaqur. Dhe besoj se këtë vit do marrin zgjidhje përfundimtare për problemin e financave, absolutisht. Do jem unë i pari që do këmbgul këtë pikë, do të këmbgul jashtëmasë shumë për pagat e këtyre, domethënë që këta të jenë të kënaqur. Do t'i bëj transparente çdo gjë, nuk do t'i bëj domethënë që ta marrë njëri në veç ti më kaq, çdo gjë do të jetë transparente. Okay, kjo ishte edhe suksesi tuaj, sepse juve çdo gjë e kanë bërë transparente. I bërë çdo gjë transparente dhe prandaj mbi tuat, sepse mbi tuat falet ndihmës së lojtarëve, mos ta hedhin poshtë apo jo. Po, absolutisht. Për te aftësisë tuaj. Absolutisht. Por ishin këta. Nëse këto nuk do të ishin vendosur në ato momente, domethënë çdo gjë do ishte sfumuar. Por është kjo që ju keni qenë transparent me lojtarët dhe në çdo veprim që kanë bërë, në çdo fjalë që kanë bërë. Te trajnerit dhe lojtarët i keni qenë edhe shok mes njësh tjetrit. Në çdo përfundim në kuptuar më së miri le të. Në çdo përfundim të vitit ne ulishim ashtu siç ishim, pinim kafe dhe atë diskutonim, domethënë përgjithsisht për gjëra të tjera, po edhe për sportin. Edhe për sportin, sepse kjo ishte. Atje ju çonin të gjitha rrugët. Absolut. Kruqja Tërthor, po aty. E mira është tashmë që zgjidhjet përfundimtare të merret shumë shpejt. Kjo është diçka e kryesore. Të nisim negociatat për të rregulluar financat fillimisht, më pas të fillojmë edhe fazën përgatitore. Sa më shpejt fillojë stërvitja, aq më mirë. Të krijojmë bazën materiale dhe të krijojmë edhe kushtet e tjera lojtarëve, të cilët janë të gatshëm dhe me vullnet të plot për të dhënë maksimumi tek skuadra e Teuta Basket dhe fillojmë normalisht kampionatin si gjitha skuadrat e tjera apo në të njëjtat nivele. Kjo ishte ideja. Pra ju shikoni një sezon të suksesshëm. Domethënë një pjesëmarrje viti i parë i pjesëmarrjes në Super League, kjo është objektivi domethënë që ne do t'i bëjmë vetes, hyrja në kaçe dhe vitin tjetër them domethënë që mos të shohim kaq larg sepse është tepër. Jo, është edhe mirë sepse është tepër shpejt për të thënë, por paktën domethënë objektivat që në veten time domethënë që i vej është që Teutën domethënë ta nxjerrim kampion. Sepse i mungon prej shumë vitesh dhe them domethën që e meriton domethën për kaq nga kaq shumë kohë. Pasha se cila është ndjesia tashmë që do luani në superiore. Sepse rritet kategoria apo jo dhe pjaca rritet. Normalisht ndjesia është tjetër. Do kërkojmë nxjerrje maksimumi tek vetja. Ja kam fjalën tek ndjesia, çfarë si ndjeni si lojtar? Jeni kapiteni i një skuadre e cila merr pjesë në Super League, ke një tjetër prestigj tashmë jo si një vit më parë që ishe një lojtar më falë në të dojnë za amator, jo me kuptimin e lojtari, për me kuptimin e nivellit të skuadrave. Ta shmo bëhet fjarë për luet në pjacën e basketbolit shqiptar. Ju jini njëri prej kapitenve të këtyre 6 skuadrave, me një tjetër autoritet, me një tjetër prestigja, po ja. Jini një gaqën të ambani të përbaloni, kjo ishe ideja. Normalisht se kur hyet në fusht, hyet me menimin për të fitu dhe në qofë se kena arrit dire këtu dhe pretendoj për me hyjë në Super League në kaqën më të mirë në Shqipëri, normal që të da përbalojmë. O nisë diçka, o mëse nisë fare. Qofë se ke nisë atëre ke mendu që do ja dalim, dhe duke qenë grupë, normalisht që do ja dalim, është do gjo. Kjo ka qenë dhe një pjesë tjetër, dhe më thënë e mështirë, për të ana psikologjike e këtyre, këto ishin mësuar, dhe më thënë një sezon para ati që kaluam vjetë, mos fitonin as në ndeshje. Dhe domethën luftë, domethën puna në psikologjinë, puna ime në psikologjinë e këtyre, domethën që të rikthehej ekipi tek fitoria dhe këto të krijonin besimin tek vetja. Sa shumë e rëndësishme kjo pjesë apo? Dhe kjo ka qenë një pjesë domethën shumë e vështirë, domethën që ne unë bashkë me këta djem domethën e kaluam me shumë sukses. Ndërsa tash këta i hyn me tjetër psikologji. Jo, se ju mungonin aftësitë, po ishte ajo gjendje psikologjik. Po aftësitë kishin, por derisa ky grup djemshëm fjalë dolën në superiore. Ja arritën dilin. Aftësitë kish. Thjesht duhet i ngacmoje sa më shumë
ti mbaje afërt, mbaje grupin, mbaje harmoninë në grup dhe ti riktheje domethënë ai besimin vete, psikologjia që ne edhe dim të fitojmë. Ne nuk dim vetëm të humbim. Dhe e arritëm shumë mirë duke ne gjithë bashkë dhe këtë vit këta në superiore vinë me tjetër mentalitet. Vinë me mentalitetin e fituesit. Nuk vinë më me mentalitetin që vetëm shkon në fushë dhe humb, po shkojmë të bëjmë një ndeshje sa për ta kaluar. Vjet impenjimi ka qenë më i madh. Si ka qenë kjo pjesë? Sepse ju i keni përjetuar të dyja këto pjesë dhe atë të pjesë një kampionat me gjithë humbje dhe një kampionat shumë të suksesshëm. Thjesht u merrte në mënyrën stërvitore, kupton? Neshet që bolim dikur merrte në mënyrën stërvitore, jo aq seriozisht sa mund i marrim tash. Tash tjetrën e llogarit. Siç jam unë mish me kocka, ashtu është edhe ai, nuk ka asgjë më shumë se unë. Sigurisht. Këtë bën akoma më të fortë dhe akoma më të besueshëm tek vetja, që mund t'ia dalësh për çdo gjë. Nuk ishte thjesht mos impenjimi maksimal apo ja. Normalisht. Ajo pjesa e humbjeve. Se shifshe domethënë me një sy që ishin gati në atë. Thjesht mënyrë stërvitore sepse nuk u merrte vesh as i parë dhe i fundit. Po binin në gjumë, po binin totalisht në gjumë. Thjesht as lojtarët brenda fushës lojës. Secili ishte për sapo vet. Ishin individual, nuk po lunin, se basketbolli është sport kolektiv. Nuk paska që një ekip kompakt, pra, zotë. Basketbolli është lojë kolektive. Sigurisht, ishin gjithë sportet që luhen me shumë personazhe në fushën e lojës. Secili lunte individ. Kur fusin lojë, gjithë secili mendon të domethënë jam unë në fushë dhe nuk është njëri tjetër. Por ideja domethënë që duhet ka më ata sportistë që janë në grupin tuaj, përveç se kapiteni. Pjesa më e mirë aty është. Janë. Dhe janë transformuar totalisht. Është transformuar. Thjesht ka patur nevojë. Thjesht domethënë ngacmimi dhe puna domethënë që është bërë. Këta domethënë thash unë kam pasur që me të vit dhe e di që këta kanë shumë dëshirë të punojnë domethënë. Po i vuren në punë. Kjo është sekreti. Të dish ti vesh në punë, po i vunen në punë, kjo i ke marr maksimum. Ti je i drejtë me ta? Sigurisht. Ata janë djem të rritur dhe janë të rritur dhe ta thon shumë mirë domethënë një padrejtësi ta shpreh. Sigurisht. Ta shpreh shumë mirë. Dhe kështu duhet tjetë, duhet të hapur... Kështu duhet të funksionoj. Kështu duhet të funksionoj. Kini diçka tjetër që ju shqetson, zotë Abrashta, sepse ju të mbani peshën kryesore të skuadrës këtë vitë, sigur se kini mbajtur edhe për gjatë sezonit shkuar? Shqetësimi, thash edhe jera, shqetësimi me i vetëm i imi, është organizimi sa më i shpejt dhe dalja në stërvitje. Kush e pengon këtë pjesë? Vetëm kjo problem që është krijuar, domethënë. Sa për të informohen, domethënë informimi të shkojë i rregull tek njerëzit kryesor atë. Kur thua njerëzit kryesor, ke fjalën për pjesën e donatorëve? Pjesën e donatorëve, domethënë pjesës të pushtetit lokal, domethënë kjo është. Besoj se ata janë të qartë sepse nuk rregullat janë. Rregullat janë, po duhet rregullat janë të qarta, nuk ka lidhje të pushtetit. Duhet i parashtrohen. Dhe jam i bindur domethënë që do na mbështesin. Siç na kanë mbështetur, do na mbështesin. Dhe po u sinkronizojnë të dyja dhe pala donatorëve dhe kjo pjesë më fjalë, shumë shpejt ne do të fillojmë dhe do të shkojmë në ato objektive që thashë edhe më parë. Ky është shqetësimi im i vetëm. Po për ju kapiten? Shqetësimi im është duhet të vazhdojmë të qëndrojmë akoma në grup, jo të përçana. Sido që të jetë puna, ne qëndrojmë gjithmonë në grup. Luftojmë për më të mirën e secilit dhe luftojmë për ekipin e Teutës. Ky është mesazh që kam përshtypjen edhe për ata që janë të tunduar apo ato i pjesë mirë prej 3-4 kokrash të cilët janë larguar në skuadra apo ja. Patjetër. Si kapiteni u bën edhe një thirrje. Ne kemi luftuar bashkë vjet për të arritur në Super League dhe bashkë të shkojmë në Super League dhe në Super League të arrim të kaqe më e mirë. Bashk, grup. Kjo ka qenë premtimi jam vjet dhe shpresoj të mbahet edhe për si vjet. Sepse arritëm Super League, siç arritëm grup, ashtu t'ja dalim dhe grup përsëri në kaqe më të mirë. Nëse s'keni diçka tjetër për të shtuar zoti Abrashta, zoti Pasha, themi që i shprehem të gjitha, domethënë. Unë ju falenderoj që ishit me mua sot në studio dhe sqarua më tepër opinionin publik për atë çka po ndodh. Brenda ti pallatit sportit le të them sepse aty po zhvillohet ajo betejë, ajo lufta e ftohtë apo jo. Ne urojmë që ky problem të marrë një zgjidhje përfundimtare dhe juve të vazhdoni punën tuaj dhe juve të marrë përgjatë sezonit të ri
sportivi i cili si shpërmend edhe ju do të fillojnë në muajin shtator në Superligën Shqiptare këtë sezon apo. Këtë sezon po. Ju uroj suksese dhe faleminderit që ishit në Mund Studio. Faleminderit. Të nderuar teleshikuesë, u ndodoja t'ju për të gjithë ata ndjekësit e futbollit dhe kisha një njoftim më shumë të shkurtër për t'i njoftuar se çfarë po ndodh në kampin Durrësak për sa i përket ekipit të futbollit të skuadrës së Teutës. Skuadra e Teutës prej një jave ka nisur nga përgatitjet e saj për sezonin e ri futbollistik, bëhet llaf për tekniku Magani i cili ka marrë drejtimin e skuadrës dhe me ndihmësat e tij ai ka nisur prej një jave punën dhe është duke punuar me intensitet lartë me pjesën më të madhe të grupit që ai ka në dispozicion. Skuadra e Teutës ka ofruar disa lojtarë deri në këto momente, bëhet llaf për Kuken, është Gashi, një lojtar tjetër kosovar, bëhet fjalë për dy lojtarët nga Elbasani, është Hila dhe Musta, të cilët janë bashkangjitur skuadrës Teutës përgjatë këtyre ditëve të fundit të merkatos, ndërkohë që priten edhe lojtarë të tjerë, në braziliani mbrojtësi i qendrës Alan, i cili është në provë sipër apo sikur se janë edhe disa lojtarë të tjerë në skuadrën e Teutës, të cilët janë ende në provë dhe po testohen dita ditës nga tekniku Magani dhe nga stafi teknik i skuadrës së Teutës, ndërkohë që skuadra Durrësake ka bërë edhe disa seleksionime përgjatë kësaj merkato verore, duke larguar disa prej lojtarëve, një pjesë të mirë madje të skuadrës rreth 40-50%, bëhet fjalë për emrat të spikatur siç është Hoxha Llari që luati sezonin e kaluar, siç është Peposhi, siç është Premçi, siç është Shaqir Stafa, siç është Delia Listi, apo si qanë edhe lojtarët e tjerë, Bekim Kuli, Emeral. E ndërkohë që skuadra e Teutës edhe këtë javë do të jetë përqendruar këtu në aneksin e saj në pranë stadiumit Niko Dovana për të zhvilluar ato ditë stërvitje që kanë ngelur këtu në Durrës, dhe më pas fiks në datën 12 korrik do të niset drejt Bullgarisë dhe madje e kompletuar totalisht dhe me tre përforcime të tjera do të fluturojë drejt Banskos për të zhvilluar atje fazën përgatitore në drejtimin e teknikut Gugash Magani, por edhe të stafit teknik, duke u mbështetur nga larg edhe nga presidenti Asa Belliu, i cili ka deklaruar se do të qëndrojë shumë herë më pranë se herët e tjera skuadrës për këtë sezon të ri futbolistik i cili do të nisi në fund të muajit gusht. Skuadra e Teutës ka shpallur dhe objektivat e saj, bëhet fjalë sipas të numrit 1 të djembe të detit, sipas presidentit Edmond Asambelliu, skuadra do të luftojë fort për një vend në Kupat e Evropës dhe ky do të jetë dhe objektivi i radhës për skuadrën e djembe të detit, ndërkohë që tekniku Gugash Magani në prodhim dy ditë më parë ka deklaruar se skuadra do të marrë ndeshjet një nga një për të shkuar tek objektivi që presidenti Asambelliu ka shpallur para pak ditësh. Ndërkohë e mbylli me kaj duke uruar të gjitha disiplinave të sportit në Durrës suksese përgjatë fazave të tyre përgatitore, pasi edhe skuadra e basket në Teuta Basket do të nisin nga përgatitjet pas javë dy javësh dhe disiplina të tjera të sportit Durrësak. Unë ju përshëndes dhe miru takofshim të në ardhmen në një tjetër emision. Miru pafshim.